u lëkundet, shje se si lëkunden pal zona atje dhe nuk bie asgjë. Po. Sepse nuk rrezohet atje asgjë. Po të ndërtosh, po të ndërtosh mirë. 9.2. Po të ndërtosh brenda standardeve. 9.2. Po. Të janë krahasime që janë bërë në rjet, po të ndërtosh brenda standardeve. Po të ndërtosh brenda standardeve, po të ndërtosh me kujdes. Ndërtimi duhet marrë seriozisht. Unë kam thënë në vite, duhet marrë seriozisht. Ne marrim seriozisht rrugët sot. Ja, për shembull, sot është -3. Po, -4. Edhe ka del autoritet rrugor dhe thotë merrni zinxhir në filan rrugë se kemi këtë shqetësim. Qartë. Kemi nga ngrica. Askush nuk del dhe thotë sepse nuk ka organ kontrolli. Edhe thotë në -3 kushtet e betonimit të objektit janë 1 2 3 4 5. Kushtet e punëtorëve të cilët duhet hyrë në objekt duhet të kenë këtë lloj po sepse ndoshta këto janë rënë edhe pak më teknike, ë? Po jo, që teknike, po ne kemi detyrim, ne kemi, shteti ka detyrim t'i bëjë këto gjëra. Okay. Fal, vdes një punëtor, ose një inxhinier në burg, edhe një administrator. Në një objekt nuk bëhet siç duhet, kemi nxjerrin deklaratë tani edhe themi ti deklaroj që objekti është në rregull, edhe fusim këtë në burg. Neve na kemi një sindrom postkomuniste. Postkomuniste. T'japim pak fjalën në